se me dojë të 90-at si një të shtu një periudë e gjonë, po kom qef me full pak. Më intereson, a keni pas gramafon në shpi? Po. Edhe, a keni pas... Kam edhe storjen e gramofonit. Tash kam një 3 gramofona. Po kam pas një gramofon, në fakt, shumë sene lidhen me qatë gramofon edhe me qatë storjen e gramofonit. Gramofonin e parë kam pas shumë moti, kur në esencë baba im pa të kalu prej një lokali në lokal tjetër, edhe ai lokali cilin baba ka nisë me punu, para asaj ka qenë një servis për televizora, radio, TV servisa janë qujtë atëherë. Edhe kur kemi hinë në lokal, kur ka i baba, ka pas plot do televizorat vjetër, të prisht, radio, edhe një gramofon. Ama gramofoni super edhe të punu. Edhe natyrisht, unë si ri, pak i dhonën për muzikë, unë e konfiskova atë gramofon me njerë, edhe e soda në shpi. Mirë po s'kam pas plaka. Po për fat, në Prizren në atë kohë ka egzistu një shitore e plakave. Ku ke mujtë me ble plaka, qofshin plaka muzikës popullore, qofshin muzikës Jugoslavis, po ka pas edhe plaka muzikës që më interesoj këmë. Ashtu që unë e nisa me ble plaka edhe ato janë fidët e interesimit tim për muzikë. Mas një kohë, naturisht, kam nisë me ble plaka serioze, kështu. Ta qëj plakat që më kanë interesu prej udhëtimeve, ndërkohë kam ble edhe një gramofon. Mas një kohë gjatë i kam ble edhe një 2 gramofona tjerë, ashtu që kam një fakt koleksionit gramofonave ende në shtëpi. Edhe një koleksion të madh plakave, po për fat mirë, apo për fat s'pëti që me qujtë ato, një pjesë e mirë, e ati koleksionit tim ka në udhëtu bashkë me vajzën time në Gjermani, në cila disi ka trashëgu një farë dashnije për muzikë, edhe një farë shije për muzikën cilën unë e kam ngu, ashtu që një pjesë mirë koleksionit tash janë minë hendiku të Anita. Qysh, a e dishit rëndësin e gramofonit, po më interesën që edhe sot në retrospektiv, po kom qef me ju e më diskutu pak edhe në rafsh të vlerave, qa ka qenë për juve gramofoni atëhere, qka janë sot plakat për juve, pëse jeni ende fanatik i plakave? Po, gramofon ka qenë krejt. Unë në shkollën e mesme kam ngu muzikë në përmet një tranzistorit, edhe në gramofon. Po natën me kuptu se qka është muzika mirë edhe në trend edhe interesante, do është me ngu radio. Sepse nuk ka pas shtu me ble qatë shumë muzikës, ose asi loj muzike që fa më ka interesu, thjesht nuk ka pas, diqka shumë pak ka pas, nëse dikush ka udhëtu, jashtë ka mujtë me prut diqka, nëse vetë ka udhëtu, po në shkollën e mesme ende nuk ka udhëtu, ashtu që ndëgjojsha Radio Luxemburg si shumica e njerëzve gjeneratës time, në ora 12, ka qenë një farë top liste, me kuptu se cilat janë këngët, cilat janë hite, në atë kohë në botë. Shtu që prej asaj kemi mujtë me ditë paka shumë se qka janë hitet edhe bile kena tentu edhe me inqizu ka pak në për do kaseta, edhe pse normal inqizimi s'ka qenë ku me ditë qka, herë unike mirë, herë s'unike mirë, kur s'unike mirë ajo inqizoj kështë shtu keq. Po sa me pas një farë informate, në ka mojtë që ajo një farë një radiostacion atëherë i famë shumë, unë nuk e ditë tash a egziston, mirë po atër o qojtë Radio Luxemburg, edhe pse është emitu prej Londrës. Edhe ka emitu top listën e këngëve cilat janë ma të votume, ma të popularizume, këngë që janë në top listë, ashtu që paka shumë kemi ditë se qka është trend. Po për plakat, mas një kohë kam nisë mi ble. Pre udhëtimeve kam nisë me kursu ka pak parë edhe me i ble, edhe kam mrika dhe ka dole me kriju një farë koleksionit timin. Këmë në bëra në sen me këto tash, apo i mbani këtë për qef? Jo, i mbaj, para disa ditëve në fakt merë një dërges, një letër që është një farë dërgese në post,
Edhe shkova në post, edhe pash një paket t'vogël, edhe brenda në paket 2 albume të Radiohead, cilat mi ka dërgu një shok nga New Yorku, sepse u takum ndiku, edhe unë e pash një album të Radiohead, po s'ke puna me ble, se nuk ishte shqitore, po ishte një si diçka ngjashëm si ditë e natë, edhe në kolekcion, unë e pash, po ati ka rënë ndërmend edhe tash ma kishtë dërgu, jo ato, po edhe një tjetër. Është kolekcion, nuk e di, për mu ka vlerë, jo vetëm si diçka për ku ngon muzik, po jam disi sentimentalisht i lidhun me shumë pllaka. Kam disa pllaka që me siguri kanë edhe ndonjë vlerë, po për mu kanë shumë vlerë. Kam singlin e parë London Calling, për shembull, Clash. Kam disa albume që janë të ralla. Në një kohë pata gjetë mundësin si me porosit prej Amerikës në kohën e Jugosllavisë me me pagu edhe me ardhë. Ishte një farë mundësie cilën e zbulova disi, edhe regullisht porosit që plaka, diko 90-ave. Shikom albumin e parë Nirvana, për shembull, me do gabime drejtshkrimore që tash po flitet që janë me vlerë, për shkak që shtypi dytë kanë pa gabimet kanë shtyp si duhet, po unë e kom me ato gabime. Du me dalë të koncertet, Anita dhe Andra më kanë tregu që keni qenë për shumë koncerte dhe tje falem pak kur ja keni fillu me shku në për koncerte edhe pse ka qenë qa që rëndësishme për juve me ngu muzikën live, teksa keni pas pllaka. Nuk e di sakt kur, pse, po mjaft herët kam zbulu që koncertet janë diçka tjetër, ashtu që mas të parit, dytit, tretit, veç më ka rritë, me thonë, disi dashnia për më shku me pa bendet cilat i kam pas qef live, edhe kam ri me pa ko gjatë të bende, jo ku me dica shumë, po s'kam pritu, kam shku, kam udhtu enkas edhe për koncerte, her vet, her me dikon. Vllau ka jetu në Gjermani, ashtu që kam pas një farë lidhje edhe një lehtësi edhe një mundësi udhtimit dhe në Gjermani. Shpesh ose me autobus ose me diken, nuk kam pas ndonjë harxhim të madh për me nejt atje, se kam pas vend. Ajo është njajti pasionum si kur unë për koncerte, ashtu që kena shfrytzu rastin shpesh, kur kam qenë Minhen, kemi shku, kemi pa diçka, po kam shku edhe enkas. Njerë kam utu deri në Irland me pa YouTube, shumë moti. Njerë me një shok kemi utu me pa David Bowie edhe Pixies. Pa në obligim tjetër kemi jyp në tren këtu, kemi marrë vllaun, kemi shku deri në afër Stuttgartit diku. Ndonjëherë më ka ra rastësisht Radiohead, i kam pa gjysë rastësisht, se jem zatet në një qytet, ata kanë qenë aty, gjeta një bilet. Tash fund mi shkova me familjen, me po një kejp. Kështu, kam, ende sot e kësaj dite kam një farë dashnijet madhe, me shku me pa koncerte, me Andrën isha me pa Kraftwerk, për të dytën herë, një keve pash tretën herë. Ashtu që, po, moti kam pas. Si mjaft i ri, në fakt, edhe një, do shta koncerti i pari madh, ka qenë Eric Clapton në Beograd. Kur gati askush s'ka shku, mendoj nuk ardhë kërkush ma i njoftur në atë kohën, të tre, më duket, dikon fillim janar të tretë, që ato vitet jo që hypa në autobus, pik dimni që shkoha me po Eric Clapton, diçka jashtë zakonshme, më ka të okë, unë i ri e gjitha Eric Clapton, aty s'mu isha as me besu që është Eric Clapton, jo, se pa mundon diçka. Po, veç ma ka shtu më ndej. Ashtu që s'kam pritu,
as tash nuk pritoj, nëse është diçka interesante dhe ka mundësi, shkoj tash të përgatit me shkoj me po Peter Murphy në Beograd në nëntor, që është ta. Kena i kujtesë specifike, diçka që kështu pasur të nga tregu prej koncerteve? Plot kujtime, nuk e di që a kështë me qenë ma interesant për këtë bised. Kam kujtes për Radiohead, për shkak që asë se kam prit, edhe veç isha në Paris, edhe posh plakatat që për mas 2-3 dite ku është koncerti, unë isha në Francë, edhe shkova, mundoha me gjetë një bilet, po ishin shqit biletat, ashtu që tentova. Atë ditë kur është koncerti, shkova pak ma herët edhe mora një copë letë, një karton. Edhe pyta dikën aty, thash që shkruhet. Po kërkoj bilet në frangjisht edhe shkrujta aty le cherche bileta, çdo diçka edhe më ashtu. Disa mu afro dikush, mister, shka, 100 euro, 80 euro, edhe bleva bileta. Ne bleva, po kesh gjysi binun se më ka mashtru. Nuk kesh i sigurt edhe pse do kjo shumë original bileta dhe sa hina mranda. Kur hina mranda, një fargëzimi. Kështu, njajt kam shku me pa YouTube, pa bileta, pa kur gjë eq. Projektu dhe një land veç vetë. Puno një 3 ditë rrugë me trena, me anije, me një vend që kur një jetë, as kam pas të gjithë që egziston qyteti me atë emën, gjeta qytetin me një hartë kështu një farë atlasi, se s'ka pas as Google, as internet, as kërë gjë eq, as veçunisa që shto. Kam plot. Njës në dha mi shti aparatat, mrena për David Bowie. Ajo më dhimet shumë, na e kësym pederës. U dosh më me shku e me gjithë një locker me shti aparatet e. Qështu? Interesant, se vazhdojnë me ndjekë koncertet. I pit kam qenë dras për Sonic Youth, ajo më kujtojtë. Të keni ndjekë koncertet dhe atëherë edhe tash. Sot muzika është shumë e qashme, se ta që ka qenë atëherë, për shka koncerti atëre ka qenë diçka që të ka bo shumë excited në shku, se s'ka qenë muzika që qashme. A e vrejni që të dalim? Po. Edhe adin që e vrej. Që ka pengon në fakt prej qësë kësaj qasë shmëris muzikës, është që pëngoj ma pak muzikë. Prej gjithë internetit, YouTube, Spotify, mundësis të hatashme me ndëgju muzikë, unë në fakt pëngoj shumë ma pak muzikë. Nuk e di qysh me s'kjaru. A është qasë shmëria ajo, apo kanë ndryshu edhe sa në tjera, ndoshta unë s'kam kohë mjaftueshëm me tash veç pjagjoj beonen kështu, po përpara kam dëgju shumë ma shumë muzikë. Kohën e lirë, nëse s'kam bo diqka, unë kam guzë muzikë. Walkman, kur ka dalë Walkmani i parë, halakat i tranë unë kur e kom marrë Walkmanin e parë. Si me pas kërë, me mujtë muzikë, me veti, me hecë, andra hatashme. iPodin e parë kam porosit me njerë sa ka dalë. Ka qenë diçka e jashtëzakonshme kështu me pas muzikë me veti, edhe me mujtë shlirë, me hecë edhe. Po tash s'pëngoja shumë, nuk e di, a është veç puna e qashmërish, a është ajo më në preokupu me sende tjera, apo nuk kom kohë, po këshyri ma shumë filma, ma pak muzike, me gjasë që ajo është, po s'pë di. A keni vrinë e herë me bo balancit, mes filmave dhe muzikës? Zdi, tash pëngoj muzikë veç në momente. Kur po jam disponon për muzikë, atëherë nuk bëj kur gjë tjetër, as nuk qyri film, as më ka plan disi, edhe i kom do momente kur prap zhytem, ose kthejem mrapa një farë egzaltimi me muzikën. Po pak është ajo. Në krahasim me sa kam shumë ma shumë kam luzë muzikë, shumë ma shumë. Në punë, në kërë, gramofonin unë e kom pas lokal. Dhe në qatë nivel kam pas sarë për nevojën për muzikë, sa që komplet
një pjesë pllakave edhe gramofonin, pa ta instalu në lokal aty, edhe kur s'ka pas mështeri, unë goqa muzikë prej pllakave. Tregu në anë dhe Anita që keni jetu pak në Londër. Shumë pak. Qyshka, pse u këthyt, po mas fari, pse keni vendosë me najtë në Prizren? Një për të kalëzoj pse kam vendosë me shku në Londër. Është moment kështu i rëndësishëm në jetën time edhe të zilës, kur u martum, na vendosëm mos me jetu këtu. Edhe qa do të bojnë ku do të jetojnë, na thashë kena më shku në Londër, edhe na shku në Londër. Edhe qa të bojmë në Londër, në gjetëm një farë pune edhe unë edhe ajo, po nuk e... A i ritmi jetës atje, një farë presioni i punës, e tepër diçka. Edhe një farë jo rahatije, se çdo që fitojsha, i harxhosha qira për banes, për rryme, për... Në fakt, s'fitojsha kur gjë hiç. E sa për ashtu, nuk sa thash jo, sa për ashtu, apet kthehem unë në Kosovë, ndoshta dikur ma vonë, me atë një farë mendje, atë kthehem, shkojmë pak Kosovë, mandej apet kthehem Londër, edhe pse fillimisht shkum për me najtë edhe me jetu aty, edhe u vendosëm edhe po pak. Cili të ka që? Në 91, nëse s'jam gabim, ose 90 ose 91. Me një në fillim të 90. Do më këthy prap të vendin në të cilin jemi, edhe mandej i dalim kështu të 90-at si periud. Jemi në Lumbard, edhe po kom qefësh me nga tregu se qka është Lumbardi për juve, qëfar kujtime keni në këtë vend, edhe qka është për Prizrenin, si mbasi është Lumbardi. Për mu, po besoj edhe për shumë njerëz tjerë, sidomos gjeneratës time, ndoshta për disa gjenerata edhe më të vjetra se une, edhe më shumë, është vend ikonik, është vend nuk e di me çka me krahasu, thash unë më herët, na nuk kena pas shumë vende me dal këtu. Një prej vendeve ku kemi dal ka qenë këtu. Edhe një farë ritmi i daljes ka qenë kinema mandej në qytet, jo ana sjelltas. Më thonë, kemi dal, kemi pa një film, mandej kemi dal në qytet, sidomos verës. Dimnit, ajo pak më ndryshe ka qenë, po rregullisht kemi ardhur. Për shkak që rregullisht ka pas filma interesant. Edhe në këtë qytet s'ki pas shumë sanë çka më bëu. Tek kafiqat e parë kanë nisë mu hap në fillim të 80-tave, po jo në këtë numër çfarë ka 2-3 kafiqa, je en për një kafiqin tjetrin. Shpesh ka nisë ajo më bë monoton. Njerëz njëjtë, tu najtë në vendet njëjta, muhabetet njëjta. Mu më ka interesu shumë filmi, edhe ka marrë shumë këtu. Edhe këtu, edhe në të kineman tjetër, të dyti kam frekventu mjaft shumë, kam shumë kujtime. Disi jam eduku, në farë edukatet të filmit kam marrë këtu. Edhe pse s'kam ditë atëherë, nuk është që më ka interesu kështu me analizu filma sandet, po i jetëshëm për një lloj të artit, edhe ka qenë një art që ka qenë mjaft afër asaj se që kam pasur në familje, edhe babën fotograf, edhe një farë ngjajshmërie e fotografisë edhe filmit, edhe këtë ajo më ka duket si natyral. Edhe këtë që është një eme, këtë kanë qenë do meraklit filmit, është që kena ardhur shpesh, nuk ka pas ndonjë të është dikush mu anku apse për shkojnë film apet. Shkojshim na film. Kena ardhur me pa filmin edhe herën e dytë edhe herën e tretë edhe si pram para 2-3 netëve ishte një farë emisionin në televizion e pash për ditën kur ka vdek Tito. Edhe mu kujtu ajo ditë. Edhe mu kujtu pse një prej arsyeve pse më kujtohet ajo ditë është që unë mbyll ky vend. Unë mbyll për shkak ditëzie, e mbajtën ato nuk e di një javë, 2 javë, edhe e hekën për repertoarit filmin Saturday Night Fever.
E na shkojshim me pas Saturday Night Fever çdo ditë. Sepse dojshim më mësu qysh po luan John Travolta. Që me mujtë ndoshta edhe na me lujt në gjajshop si John Travolta, si lektyrë na ishte, edhe vdiq Tito, edhe bashkë në qatë periull filmi ka qenë në repertoar. Edhe natyrisht e hekon e ndalun, se s'ka qenë ndalun, dosh me majtë zi aty, 1 javë, 2 javë, nuk e di se. Po momente kështu interesante të lidhuna me këtë vend. Bardhin në të 90-tat, qysh ju afekton juve ajo që ndodh me bardhin në 90-tat? 90-tat janë nisi si plot sende tjera këtu një farë, s'më di që me qujtë, po kështu një farë downward spirale, të shku të bo ma keq, e ma jo të qasëshëm, bile dhe në atë moment që ty nuk të vike më merak me ardhë këtu. Një farë segregacioni që ditë shumë janë nisi më ndodhë, janë nisën fillimisht njerë me pru filma, ma shumë filma Jugoslav, diçka sërb, normalisht janë nisën pe filmave erotik, janë nisi kinemaja më shëndru në kinema pornografik, edhe një periudhë kanë qu filma ashqyqare, me thonë, pornografik, filma pik ditës. Edhe nuk e di unë, ashtu kinema tiki në për qytetet maja, diko në periferi, erët në farë rrugice, po jo në qendër qytetit, edhe jo kinema e vetme. Po ajo nuk ka ndodhë vetëm këtu, ka qenë si më thonë, një farë ere e shkatrimit që e ka ploj jo vetëm kineman, po edhe fusha tjera, edhe një prej elementeve ka qenë shmangja prej filmave t'i qykshtu normal, ose repertoarit normal, edhe një farë sviqi ka dalë në distribucion edhe në kinema pornografik. Edhe na ja nisëm ka dalë me ndërprej me arë, se nuk është që na interesoj ke marë me disë qytetit me 700 njërës me kështë filma pornografik, diçka total banal, edhe në atë mosh. Nuk e di çfarë ndjenje është ajo që mundesh me kështu pornografik, ndoshta si shumica njerëzve këshirin në dhomën e vet, po jo me 100 njerëz, 200 njerëz, diçka me të vërtet një herë, 2 herë kam po edhe ka duk diçka total absurd, ç'është mundet ajo. Edhe ajo janë nisi çashtu një farë, ta them, kështu një farë spirale të porse, disa u mbyll me një moment. U mbyll dhe pak para luftës, tash jam sigur të sakt, kur u mbyll, qysh u mbyll, po diçka para luftës mo janë nisi, mos me punu fare. Qysh e keni përmbush që atë boshllokun që ja ka kriju fakti që Lombardi s'ka qenë pikë referencë për juve? Pa di qysh në ato vitet para, me thonë, vitet e zymta, fundin 90-tave, ka prej 95 se të tje, nuk jam i sigurt, duket gati që kom hupe edhe memorien se s'qa kena bona. Njerë e di që ka egzistu një farë ore policore, dhe që na umbyllshim në shpi. Diku prej orës 5 apo 6 mas dite, e dejnë mëngjes, ti s'ki mujt me dalë. Ashtu që badjava që ka punu, jo nëse ka punu, s'kemi mujt as me arë me dalë. Ashtu që që kam kujtohet është kam pas një bicikl, edhe 5 minuta para 5, vrap në shpi, mos për të rokë ora policore, mos për të kapë në police, plus dajak, plus qëto janë sendet, po komplet ajo ka qenë një farë zymësie, të shku të bo ma keqe, dhejsa e lufta. A bajshë dyqanin qetë në këtë kohë, a ka qenë? Po mbajshim. Në qëto kushte? Po, në qëto kushte mbajshim. Para aty në kushteve ka qenë periuda e hiperinflacionit edhe ato kanë qenë do vite kështu kushtimisht të qytë tepër interesant, ku ti
çado që ke bo ka qenë, ose sado që ke fitu, o do është menjera ato me i shëndru në një valutë forti që ushin marka, dolare, sende, po jo milion dinar, se i ku përshe. Ja, ka qenë një farë çmendurie kështu, me jetu me hiperinflacion, ku kushtojshin sendet me miliona, me miliarda, ato paret s'kan pas kur farë vlerë, do është menjerë me i shëndru në ndoj marke, se cili për neve ka pas diken që i ndrojke ato paret, shvercerat, mulle vrap të shvercerat, që do ki fitu 20 marka ndroj, bon një marka se mete. Dolare, marka Po, zdi, ato 90-at kanë qenë tepër një dekadë shumë interesant. Pas në varë në lëvizje, që anë tush në përmenim në Prishtinë. Në me diskutu po në Prishtinë po në sikur rezistencë pasore. Në ka pas prezident që ashtu diqka, në par grupi që një mundu me mboj që artin, kulturën, për kundër represionit. Bashkëshë, a keni pas në varë shpije në varë? Pak. Do të shumë për senet mira unë kom të për këtu i Prishtinë. Qa do interesant diqka, kom një kërë, kam shkom Prishtinë, se nuk do ke shumë sendet interesant Prizren, nuk do që. Prizren i pak ma i tërhekun naturisht ka pas rezistencë, ka pas që më tonë lëvizje underground, lëvizje për me mbledh të holla, me ndihmu shkolla, sendet, krejt ajo që ka pas Prishtinë, ka pas edhe në Prizren dhe sendet, për shkak që krejt ka qenë disi e lidhën, po sa i përket artit, ma pak. Në Prishtinë, ku keni shku në vete? Kuriz. Qëshka që e kurizi për juve? Super. Qka po, a keni në kujtem bashkë më interesant? Diqka që shë kujtoni kurizin në veta? Si New York më do ke kurizi, për të kalzu drejten. Unë kur visha në kuriz, si New York më shku më do ke super interesant. Thësha, pse Prizren s'ka një kuriz? Që të një vend ku shumë underground më do ke. Bauhaus ka qenë një kafi që jashtë zakonshëm, që të në hymje para se me hite për para kanë qenë do dyrë të hekrit. Edhe para se me të dyrë të hekrit, në orën e majtë ka qenë një kafi që kështu këti zi, terë, me muzikë super, emre ka pas Bauhaus. Edhe unë piktu i që isha Bauhaus, sidomos, po edhe ndo kafiqa tjera aty. Atmosfera në për kafiqa në Kuriz ka qenë shumë e mirë se në Prizren. Prizren i ki pas do kafiqa që kanë qenë si do i dhesa, aty këtu edhe vetëmi vendi mirë, dhe i diku i mirë, është një vend që është qëjtë si qylani vjetër, ose ku ka qenë dyshje, një farë rendi kafiqave, për i cili kështu me një moment, për një moment të shpejt u prish total. Diku ka mesi 90-ave, diku u prish keq ku gjë mos funksionaj. Ashtu që unë punë edhe plët do njës jetu, s'kena pas shumë vend ku me dalë. Edhe kur dilësim, ka qenë shumë njajt disi. Ashtu që shpesh shkojsha në Prishtinë, për shkak që Kurizi më duke shumë ma interesant. Edhe vetëm Kurizi, se vendet tjera në Prishtinë, s'është që ka pas diçka shumë interesant. Po Kurizi ka pas një atmosferë të hatashme. Niko, jo tanë kohën, për një kohë tepër më ka përqe. Keni qenë luftës? Keni qenë këto? Gjatë luftës, një javën e parë kam qenë këtu. Unë gjeta një farë mundësie me dalë dhe në Macedoni. Ndë krejt luftën kanë qenë në Tetov, po shumicën e kohës kam punu me një kamp të refugjatëve në Stankovec për një organizat edhe kam mund keq njerë një qerë të madhe të fëmijëve, mande edhe një tjetër, shtë që kam qenë një farë përgjegjësi për 2 qerë të fëmijëve, për Save the Children kam punu. Edhe në ditën e parë, me momentin kur
ushtria në ato edhe gazetarët kanë hi edhe kanë në Kosovë, unë jam kyç me një ekip gazetarëve në Gjermanisë dhe ka marrë të në prizren në natën e parë, që në tepër një moment emocionus më këthy në qytet. Që shka që e mas të mëftës për e ti? Që atërë për e ti në prizren? Krejt fillim, që të disa ditë e para ka qenë një eufori e jashtëzakonshme. Një eufori që kur njerëz se kam përjetu, edhe nuk më merr mendja që përjetoj, ku me ditë edhe sa jetë me jetu, nuk e di, su se diçka najrë ka qenë këtë njerëz të mësueshëm, një farë miksi i gëzimit të madh, po edhe një farë rreziku që ende ekzistoj kë, i përzim disi njerëz, një farë dollovije, hallakame. Unë e punojsha me një ekip televizionit gjerman, ashtu që më kara rasti edhe me intervistu edhe me... Po, më kara rasti edhe me dal pak jashtë Prizrenit edhe në përdo fshatna, edhe në Gjakov, edhe në Pej, edhe me po shkatrimet edhe vendet e masakrave sanëve, ashtu që i kom do momente që nuk jam bashkë të këndshme, po nëse në përgjithësi ajo që më mend më shumë ti është një farë euforie e hatashme të njerëz dhe najrë dhe një diçka që s'ma merr mendja që përsëritet. Ju personalisht shtëpinë a keni pas dëmtime në shtëpi? Edhe pse na dulëm prej shtëpisë për shkak që kena pas frikë që do të ketë dëmtim. Se shtëpia janë është gati e ngjitën shumë pak 10 metra prej objektit që tregova, ish objekti ushtrisë, oficerëve të ushtrisë Jugosllavisë. Edhe me njerë, me ditën e parë bombardimeve, me njerë janë nisën thashe thame se një prej caqeve do tjetë ai vendi. Ashtu që na vetëm një natë këna najtë në shtëpi, edhe të nesër mën, qashtu këtë familja, shkum të një shok i ngushtë, u zhvendosën në pjesën tjetër qytetit edhe i kalum disa ditë të ata, e mandej bashk dulëm, dikush në lajmëroj që ekziston një fargjase me kalu Macedoni edhe dulëm pak para se të ndodhë Blace. Nështë një 10 orë, 12 orë, diçka. Metëm në Blace, po dulëm disi, metëm një 10-15 orë në Blace, po në alë shumë Macedonët. Mandej, dëgjova se mandej anisa me punu në Stankovece, i ndëgjojsh historit e njerëzve se si kanë betë në Blace. Dhe ka qenë shumë letë me mbet aty, se njerëzit kanë mbet, kanë ardej aty, për kanë mbet. Dhe mandej u kriju ajo rëmuje madhe Blacës. Po jo, s'ka ndodhë diçka, nuk ka ndodhë asë në lokal, asë në shtëpi. Po më duhet me thonë që shumë pak ka ndodhë në Prizren. Prizreni është shkatru ma vonë. Vetëm një pjesë e vogël e periferisë Prizrenit ka pësu dëmtime prej luftës. Mandej një pjesë tjetër është shkatru në vitin 2004. Në krahasim me qytetet tjera, se mos kur kam shku në Gjakop e Prizrenit, kur kam qenë Pej, të merë. Tek atëherë kam pas se çfarë fati ka pas qyteti i Prizrenit me pështu. Se në 2004 për trazirat e 2004 për të ato? Po, mandej trazirat e 2004 është shkatru një pjesë e Nënkalase, janë djegë, për dhe shtëpia e Prizrenit, dhe më thonë, një shkatrimi i Prizrenit në fakt ka ndonë në 2004. Jo 99. Qa pas që tash me disë të ma gjatë, se s'pedi a e kompana e herë që kemi folë se qysh është ideu do ku festi. Qysh ka nisë, me ka orë ideja për do ku festi. Se di a kemi folë në herë, a kemi lepzu në herë për këtë pjesë. Nuk ma mërë mendja, përshka që nuk e di që dikush prej neve ka folë kështu, me siguri është folë, ose nga ona ime, ose nga anë tjerëve, për unë më me të kallëzu pjesën time të regimit, përshka që ekzistojnë edhe do njansa tjera.
E do të kallëzu që shkam harrune aty. Mu më kaftu Aliriza. Një ditë më kaftu me bisedu diçka, tha, hajde tha pëpim ka një birë, sa kom diçka me fol me ty. A e interesum edhe ja nisi me fol për një festival, tha qa për ta mërmendja, a kështë qenë po ja nisi me fol për festival muzikës. Që aty më interesoj ma tepër se sa për film. Shpejt ai muhabeti u kthyn në festival të filmit, po fillimisht kemi bisedu për një diçka që ka të bëjë me muzikë. Po shpesh shumë naiv kena qenë. Jo naiv, po qa kena qenë naiv, qa do kena besu që bon me bo diçka. Për shkak që këtë muhabeti mandej u kthy në Lumbardh, edhe iniciativa me bo diçka përfundojke me një farë aktivizimit të Lumbardhit. Nuk kena pas në ndonjë ide madhore, ndonjë vizion që mas 15 vjetëve, 20 vjetëve na do të bëhet në festivali i madh. Na që kena dosht me po, ka qenë me aktivizu këtë vend. Kena besu disi që nëse ndodh diçka, edhe shfaqen filma, ndoshta vetvetiu ja nis punën kinemaja, edhe na kena përfundu. Na kur e bëm edicionin e parë, haruna që duhet me bo prap. Për me bo prap, kanë nis njerëzit me na ngucë. Hej, kur keni me bo, që keni me bo, mirë ke ajo, për shkak që na edicionin e parë e bënëm pa kur farë pare. Vetëm buxhet që kena pas kanë qenë 2500 marka të Sorosit. Vetëm buxhet. Edhe diçka kemi shtu na. Aty këtu na u ka dosh diçka. Krejt ka mujt me kushtu një hajtëm 4.000 marka, por s'ma mërmendja më të. Edhe kur kry, nuk kena pas në ndonjë ambicie me bu edhe një. Njerëzit, shok, njerëz qytetit janë nisë me na, që më thonë, me na prej kapak, me thonë, hej, kur doni me bo ato, mirë ke, mos kështë qenë, kjo, për njerëzve tjerë, ndoshta edhe nuk i këshim bo edhe një edicion. E mandej edicionin e dytë pak u bo ma serios. Edhe këto e përsëris shpeshune, edicionin e parë, dytë, tash nuk të di për tretin, po 2 edicionet e parë jam i bindun që asë njën i për neve që kena bo festivalin, s'kena qenë asë njën festival të filmit për para. Të parin e di 100%, që njerës që kanë njës festivalin, qaq pa eksperiencë kemi qenë, sa që asë njën i për neve s'ka qenë para asaj në asë një festival të filmit. Më këtonë, ti qosh me bo diçka, vetëm me një farë imaginate se si duhet me duka jo, mirë po, kur fa reference nuk kena pas. Tek ma ndeja nisën u tuka pak, dikush na tha, a do një me shtyp ju katalog. Se tha, nuk bon me qenë festival i filmit pa katalog. Ashtu që në tek edicionin e tret, shtypëm katalog. Na, sot e kësaj dite, nuk kena katalog të edicionit parë dhe dytë. Sepse nuk i kena shtyp, as nuk kena ditë se që bëhet katalogu. Na u dasht me utu, me pa, me sjell diçka, edhe ma ndeja të pak me kopju, pak me... Po qështu ka qenë një farë iniciative disa njerëzve, qështu, pa ndonjë ambicie madhore atëherë, duhet prap me përsërit. E mandej natyrisht ajo nisi ka dalë mu zhvillua, na mu mësu ka pak, me pa qka nga gabimet, mandeja nisëm me dalë për një vend tjetër. Një 2 vjetë nuk na kanë dhënë leje komuna atëherë me vendos edhe një kinema të hapun në Platon, ku është tash nuk ne
Unë vetë kam shku me folë me nënkryetarin e komunës, e prita një orë derisa më pranoj, edhe në fund nuk më pranoj. Në fund më tha duhet me prita një orë, edhe në fund i dul një farë pune edhe nuk më pranoj. Edhe pse ta caktum, edhe nuk na dha. Edhe pse nuk lypshim kur gjë, vendin. Po çështu ka qenë atëherë. S'kan besu shumë, fonde s'kana pas për institucioneve, po nuk e di, s'pa ku një 50 e para. Qa keni qenë të boqë atër kërë keni marrë ftesën prej Alirizës? Keni qenë lokale? Po, kam punu si fotograf. Në të që keni qenë përfshime edhe në fushatën për mbrojtjen e Lumbardit. Dhe që po kthehemi shumë rreth Lumbardit, po edhe jeta ju në ta forme lidhet me Lumbardin shumë. Po, Lumbardi, më thash që një prej arsyeve kryesore pse kemi nisë në festivalin, në fakt ka qenë Lumbardi. Edhe shumë shpejt kuptum që Lumbardi është fut në listën e agjencisë për privatizim, edhe që mund të shitet apo të shëndrohet në ku me diçka. Edhe na e nisëm me një iniciativë, tash nuk jam i sigurt, por është tash në qenë viti 2004. Është iniciativa e parë për mbrojtjen e Lumbardit. Bëm një peticion, i mbledhëm rreth 8.000 nënshkrime, prodhum disa fletushka, postera, e animum sidomos këtu në qytet, po edhe jashtë qytetit për nevojën për me mbrojt këtë vendin edhe për mos më shit. Edhe mendoj që ajo ka qenë një farë iniciative suksesshme deri me një moment për mos me u privatizu me njerë. Unë mendoj që ish kryetari i komunës i atëhershëm, i cili ka qenë iniciator për me rrëzu këtë vend, ka bo një gabim të hatashëm që i ka kushtu shumë, edhe ati edhe partisë, edhe karrierës ti politike, për shkak që mas disa mujve ka hup zgjedhjet për kryetarët komunës. Edhe ka bo një gabim që normal nuk bëhet para fushatës. Se me siguri nuk ka mendu që mund mobilizohet një mas kritike ka që madhe, edhe që ajo mas kritike mande mundet mi kushtu ati me vota, që unë mendoj që i ka kushtu. Gati gabimin e njajtë ka përsërit edhe ish kryetari i Prizrenit, i cili prap, jo aj, po partia ti ka nuk zgjedhjet, për shkak që ekziston një sentiment i jashtëzakonshëm i qytetarëve të Prizrenit për këtë vend. Edhe po vjen keq që nuk e kanë kuptu, ose disa kanë kuptu, disa nuk e kanë kuptu. Po nëse nuk gaboj është viti 2015, edhe disa javë para se të janë edicioni i Dokofest, dhe kuptum që Agencioni për privatizim i Kosovës se ka fut Lumbardin në listën e aseteve për shitje. Që ka qenë një hap mos ta quaj gabushëm, po për neve i rrezikshëm, edhe na në moment kemi vendosur që konceptin edhe temën edhe këtë festivalit, e sidomos konceptin e hapjes festivalit të ndryshim komplet, tërësisht. Edhe në vend se një hapje cilën e kemi pas para pa, e bëm një hapje në fund protestës, ku unë e lexova një tekst shkruar nga Shpat Deda, së bashku me 50 vullnetar apo më shumë. Një tekst të inspiruar prej Occupy New York. Edhe mas asaj e shfaqëm edhe filmin që pak a shumë ka bërë edhe me Occupy New York, po edhe me mënyra tjera të rezistencës paqësore. Kemi dasht me tregu që nuk pajtohemi
asesi, edhe natyrisht kemi ftu edhe aleat tjerë, qytetarë, edhe gjithë ata që mendojnë sikur na që të na bashkohen për me mbrojt Lumbardhin, edhe na u bashkuan rreth 57 organizata shoqërisë civile për këtë Kosovës, për një apel që të hiqet Lumbardhi nga lista e aseteve për shitje. Aty ndodhen disa sende. Një ishte paraqitja e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në mbyllje të atij edicioni me një porosi për kryetarin e komunës i cili ishte prezent në mbylljet, se kryetarët vinë e shkojnë, po nëse Dokufesti shkon ose nëse Lumbardhi shkon, atë nuk kthehet, dhe mendoj që ka qenë një porosi cilën fatmirësisht e kanë kuptuar. Edhe kryetari atërshëm i komunës Prizrenit ka bërë një prej sendeve të rralla të mira që më mendune, e që ka inicu shpalljen e Lumbardhit si monument rëndësisë veçantë apo diçka ngjajshëm në asamblet të Prizrenit, e që mandej ka vazhdu me një iniciativë që vazhdon edhe i sot, deri te shpallja nga ana e qeverisë Kosovës të heqjes Lumbardhit komplet nga lista e Agjencisë për Privatizim, edhe kthimit në pronësi të komunës së Prizrenit, që mendoj që është një fitore e jashtëzakonshme e shoqërisë civile edhe iniciativës, edhe uroj që prej këtu e tutje Lumbardhit të kthehet edhe të bëhet një qendër për art, kulturë dhe për rini, ashtu që në fakt është paramendu edhe që është të shku. Mendoj që për së shpejti do të ketë edhe lëvizje shumë më të mira sa i përket Lumbardhit. Çka vazhdoni sot me bu, përpos atyre 2 javëve që ju shohim shumë në Dokufest? Po, puna jeme në Dokufest kryesisht ka të bëjë me pjesën artistike, sidomos me programin e festivalit, ashtu që një pjesë e konsiderueshme e kohës time shkon asaj. Udhtoj mjaft, që udhtoj në për festivale tjera, shpesh më ftojnë cilësitë anëtarë të jurisë, ashtu që më kara më udhtu mjaft. Provoj me imagjinu edicionet tjera, se si doken edhe çka duhet me bëhe, po përveç asaj, gjatë tan vitit na punojmë edhe në disa projekte të rëndësishme që kanë bëjnë me edukim, edhe ma shumë jemi të orientuar në edukim nëpërmjet filmit, kështu që kemi inicu rreth 20 klubet kinemas në shkollat fillore dhe të mesme në për këtë Kosovën. Jemi në proces të krijimit edhe një manuali për arsimtar, se si përdoret filmin jashtë kurrikulës, po ashtu jemi në proces të krijimit të një databazës rreth 50 filmave edhe klipave nga ata filma, e që janë bazë për arsimtarët, përkthime pyetësore, kësi sende që është një trend në shumë vende të botës, e që mendoj që edhe këtu do të ketë sukses për shkak që është inovativ, edhe mundson një qasje ndaj shumë landëve, qofsh histori, sociologji, gjuhë, me përdor pjesë të filmit në vend se drasës zezë apo vetëm një profesori i cili vetëm spjegon në një mënyrë që mu po më duket më veç arkaike, e që teknologjia edhe avancimi tash po mundson. Jemi të kriju një departament komplet në Dokufest i cili po mirret me edukim. S'keni diçka më shtu, që kisha falenderuar shumë për kohën.
Unë ju falenderoj për mundësinë. Shumë faleminderit.